Në ditët e para që Mateo Borri hyri në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP 5, tregoi disa detaje nga njohja e tij me Brikena Selmanin 16, 15, 3 prill 2026 Shpërnda Në ditët e para që Mateo Borri hyri në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP 5, tregoi disa detaje nga njohja e tij me Brikena Selmanin. Banori tregoi se njiheshin prej 4 vitesh dhe në atë kohë kanë shkruar dhe janë takuar me njëri-tjetrin. Kur u pyet për arsyen e ndarjes, ai tha thjesht për arsye madhore, por më vonë tregoi se ka qenë daja i Brikenës që ka ndërhyrë. A është në rregull me veshjen? Motra e Mateos për Brikenën, babi fjalën nuses s'e ka përmendur akoma por. Ditën e sotme në shtëpinë e Big Brother VIP 5 ka shkuar një parashutë surprizë për banoren, e cila është emocionuar shumë. Në parashutën në fjalë shfaqej një foto e Brikenës kur ka qenë e vogël së bashku me gjyshen e saj. Kjo surprizë ka ardhur nga daja i Brikenës, i cili jep një mesazh mjaft të bukur dhe emocionues, Brikena e ke dajën pas teje gjithmonë. Do e pinë kafen bashkë me Mateon me festuar pas fitores. Daja të do shumë. Mateo dhe Brikena janë gëzuar shumë nga kjo surprizë.